Të nderuar qytetarë dhe qytetare, dje, parlamenti i patateve të kalbura, siç e kemi quajtur, miratoi një nga hajdutërit e dimensione më të mëdha me të cilat është ndeshur opinioni publik shqiptar. Praktikisht 366 milion euro është fatura e tmerrshme e hajdutërisë që bie mbi kurrizin e qindra mijëra milion shqiptarëve. Për 2 rrugë, për Milot Ballzdren dhe për rrugën Orikum Dukat. Për të parën, koncesioni shkon në vlerën 296 milion euro, dhe këtu dua t'i kujtoj gjithë qytetarëve, gjithashtu dhe medias shqiptare, po pse jo dhe misioneve ndërkombëtare që operojnë në Tiranë, që në planin strategjik, strategjin për mësak sektoriale të transportit dhe planin veprimit, e njëjta rrugë ishte planifikuar të kryej si investim nga shteti në vlerën 102 milion euro. Pra të nderuar qytetare, të nderuar përfaqësues të medias, të nderuar përfaqësues të trupit diplomatik dhe të organizatave ndërkombëtare në Tiranë, do të thotë një vlerë për rreth 200 milion euro më shumë. E njëjta gjë ndodh dhe me rrugën Orikum Dukat, ku në një rrugë e cila një rrugë anësore, e cila shkon në masën 70 milion euro me një shpërdorim mbi 50 milion euro. Pra, të nderuar qytetarë dhe qytetare, bëhet fjalë për një shpërdorim për një grabitje të rreth 250 milion euro të përkthyera në lekë shqiptare për të kuptuar dhe me shqiptarin më të fundit, që do të thotë rreth 300 miliard lekë. Qeveria shqiptare e qartë dhe e bindur në rrugën e saj për të grabitur këto para, për të mos marrë ajo përgjegjësinë e hajdutërisë nga pikpamja formale, zyrtare, ja kaloi parlamentit dhe bëri bashkëortak dhe deputetët e parlamentit, të cilët u shndruan nga deputetët dhe përfaqësues të popullit në bashkëhajdut të pronës dhe pasurisë publike. Përpara se sa të ilustroj qartësisht se çdo të thotë kjo gjë, dhe çdo të thotë kjo vjedhje, çdo dimensione ka kjo vjedhje, po i garantoj nga kjo foltore që betejë jon për të çuar në vend përgjegjësit e kësaj hajdutërie shtetërore, grabitje të padëgjuar, sigurisht ne nuk do të lëmë asnjë hap, asnjë veprim pa ndërmarrë deri në kthimin e këtyre parave në buxhetin e shtetit, duke filluar nga çfuqizimi i këtyre ligjeve në gjykatën kushtetuese, kur ajo të ngrihet, ndek denoncimi i tyre në SPAK, e në rast se gjithë të gjykata të ngritura në Shqipëri do të mbyllin syt përpara kësaj afere të tmerrshme, do ta ndjekin dhe në gjykata ndërkombëtare në mënyrë që këto para t'u kthehen shqiptarëve, sepse këto para janë një shpërdorim i këtyre përmasave, ku për t'i kuptuar dhe shqiptarin më i fundit po u them që janë baraz, sikur të ndërtonim 4 spitale të reja në Nën Tereza në Tiranë, pra qendra spitalore si Nën Tereza, do të thotë që ndërtonim rreth 200 gjimnaze të reja, ose në të kundërt të kishim zgjidhur të mos kishim më shkolla me turne, apo shkolla akull të ftohta në dimër, do të ndërtonim së paku rreth 10 kampuse universitare, ku çdo student i cili studion jashtë shtëpisë së tij, do kishte sistemimin dinjitoz dhe jo atë sistemi mizerabël, të turpshëm që kemi parë në ekranet tona, do të ishin aq para sa së paku për 15 vjet nuk do të kishte asnjë lloj krize për barnat, nuk do ishin detyruar pensionistët shqiptar të blenin barnat nga pensioni i tyre shumë i vogël, duke i hequr nga goja e tyre. Sigurisht mira apartamente do mund ndërtoheshin për ata mirat pastre, të cilët ende në rrugëve apo paguajnë qirat me paratë e gjakut. Njerëzi sot në mënyrë të veçantë, në Tiranë në mënyrë të veçantë, ku ju shikoni botët me ujë dhe shikoni lagjet të tëra që me javë nuk u shkon ujë, një mizerje sociale të padëgjuar, do të zgjidhej problemi i ujit për 24 orë dhe do të ishte së paku do të ndikoni menjëherë që karburantin, atë karburant që shpenzojnë mira shqiptar për punë, për hallet, për gjitha gjërat e tyre, do ta paguani së paku sa fqinjet tanë Maqedonas. Njerëzi nuk do të paguanin taksin e poshtër, e të pandershme të rrugës së Kuksit,
apo rrugës Kombit, siç e kemi quajtur ndryshe, dhe të gjitha këto gjëra dhe mjaft të tjera që mund të bëheshin, u vidhen, u hiqen shqiptarëve, detyrohen që ta të jetojnë me privacione dhe me kushte mizerabël në pikpamje, qoftë infrastrukturës, qoftë të shërbimeve bazë të tyre, vetëm e vetëm se qeveria duhet të vjedhë në një dorë 250 milion euro. Ndaj, misioni ynë është i pandalshëm që si opozitë politike, po të mbështetur gjithësisht nga qytetarët, të vjedhur e të plaçkitur nga kjo qeveri, të jemi gjithë së bashku në këmbë për të mos lejuar që kjo hajdutëri të eci përpara, në mënyrë që jo vetëm ne, po fëmijët e fëmijëve tanë, të mos kenë borxhe në kurrizin e tyre, nga të cilët mos të drejtojnë dot shpinën e tyre kurrë. U falenderit.